Sot, më 24 maj 2012, me shumë paqartësive që na presin për zgjedhjen e kreut të shtetit, një gjë të qartë mund ta themi pa më dyshje. Askush nuk ka kontribuar më shumë që Berisha ta humbë Betejën për presidentin e ardhshëm të Republikës, se sa ai vetë. Askush më shumë se ai nuk është kujdesur që diskutimet për kreun e shtetit të dhunojnë të gjitha limitet e përfytyrueshme të kohore, duke shndruar në një muhabet kombëtar prej gati një viti. Askush më shumë se ai nuk ka meritën që një çështje e tillë, e cila në çdo vend normal do të ishte një moment i zakonshëm i burokracisë kushtetuese, të merrte formën e një lakthi në fyt për të ardhmen integruese të vendit. Askush më shumë se ai nuk ka autorësi në parodizimin më vulgar që është bërë ndonjëherë një debati politik në këtë vend, në të cilin ja përfshirë pa asnjë kompleks me kuqe me maç. Për të gjitha këto arsye dhe për shumë të tjera, Sali Berisha e ka vetë përcaktuar fatin e betejës së tij për presidentin. Fati i cili mund të jetë vetëm një: humbje. Ka një shpjegim shumë të thjeshtë kjo. Dhe dy variantet e mundshëm të përmbylljes së kësaj betaje. Varianti i parë është ai më i njohuri dhe përpasoj më i interpretueshmi. Berisha e zgjedh presidentin e ardhshëm me 71 vota. Është shumë e qartë se në një kontekst politik si ky aktuali, ku për 1000 arsye besimi mes palëve është në krizë, 71 vota janë padyshim më shumë se 70 vota, por padyshim që nuk mund të konceptohen si shumicë politike. Ato janë thjesht pragu psikologjik minimal që mundëson një shumicë formale dhe një pakicë formale. Kaq, asgjë më shumë. Pikërisht, prej këtij arsyetimi niset edhe qëndrimi refuzues i të gjithë faktorëve dhe opinioneve kundër një presidenti me investiturë unilaterale. Kjo të thotë se sikur Berisha ta çojë deri në fund arrogancën e tij, ka të sigurt dy gjëra. 1. Do të ketë presidentin. 2. Do të thellojë në ekstrem krizën e besimit. Minimumi i racionales të thotë se një president i tillë, jo vetëm që nuk është fitore, por është një humbje dramatike. Sepse pasojat e një fitoreje të tillë në skenarin më optimist mund të ishin krizë parlamentare pa kthim, dështim probabël i marrjes së statusit, rrezik serioz për fatin e zgjedhjeve të 2013-s. Kështu që çdo kush është i lirë të ketë vaterlonin e tij, edhe Berisha. Varianti i dytë, tek i cili kanë varur shpresat të gjithë njerëzit e arsyeshëm, është më shumë teorik, por sidoqoftë përfaqëson të vetmen terapi që na shpëton të gjithëve, përveç Berishës. Kreu i shtetit zihet përmes një procedure bipartizane. Duke përjashtuar marzhin e fantazisë, i cili në këtë rast nuk është edhe aq i madh, mundësia që Berisha të pranojë zgjedhjen e presidentit përtej kufizimit kushtetues duket sikur e amniston atë. Në fakt, nuk është kështu. Kryeministri, për shkak të intransigjencës së tij një vjeçare, i ka hequr drejtën vetes për t'u rehabilituar. Sepse, nëse ai do të pranonte një zgjidhje të tillë, kjo nuk do të ishte një shenjë ringjalljes së vetdijes së tij demokratike, por një kapitullim i detyruar pas një rrethimi pa rrugdalje. Që në kupton se merita e tij në tejkalimin e këtij kolapsi do të ishte zero. Do të njihej ndonjë merit sikur, të paktën pas refuzimit të arsyeshëm ndaj Fatos Nanos, të kishte manifestuar korrektimin më të vogël të pozicionit të tij. Aty kishte mundësinë e fundit për ta bërë dhe nuk e bëri. Vijoi të sfidonte me prepotencë çdo ide negociatësh, duke rikonfirmuar idenë ekskluzivitetit. Kështu që, edhe sikur të pranojë një president me prejardhje të konsultuar, është e pamundur të pranohet si pjesë e fitores. Sot, më 24 maj, kur për presidentin e ardhshëm do të fillojë të flitet në mënyrë zyrtare, nuk ka ndonjë shkak të arsyeshëm për të shpresuar se çështja do të fillojë të marrë zgjidhjen që shumica, mes të cilëve edhe shumë demokrat, presin. Nuk ka asnjë sinjal, asnjë fjalë, asnjë gest ku të mbështetet kjo shpresë. Çështja e kryetarit të shtetit do të vazhdojë të jetë si deri tani, një betejë. E formalizuar si zyrtare, por prapse prap betejë, pas së cilës është e sigurt që do të kemi dy gjëra: një president dhe një humbës. Të parin nuk e dim se kush do të jetë. Beteja e humbur e Berishës për presidentin, nga Arjan Vasjari.